Puthje në buzë mes Ronaldos dhe Jorit pas propozimit për martesë. Mbrëmjen e dishme ka qenë finalja e kepit të Vipave ku finalizua me lidhjen e Mevlanit dhe Livjas, por surpriza e vetme nuk ka qenë kjo. Teksa po diskutonin për propozimin për martesë unazës mes Livjas dhe Mevlanit, ky fundit shpreh se duhet ta kish puthur. Don se Jori ka thënë se puthjet ndodhin mes grupit si puthja e saj me Ronaldon. Kaq ka mjaftuar që të dy të kenë çuar në këmbë dhe të jenë puthur. Rikujtojmë se Jori është një lidhje me reperin italian Fred De Palma dhe ndërkohë, episodet e kepit të Vipave kanë qenë të transmetuara dhe regjistruara muaj më parë.